një mëngjes të ftohtë dimri, kur temperatura shënon minus 4 gradë, po shkoj në fshatin të qemisht rreth Hipogradecit. Një superstrat e gjerë dhe re përshkon rrugën derisa më rri majtas rrugës nda liqenit të Ohrit, aty ku prej qindra vjetësh gjendet të shemishti. Rini të shemisht dhe kjo është shëtitorja ose pedonale kryesore e fshatit. Ndan pedonales, banesa dhe vilat e ndërtuara kryesisht me gur si pas arkitekturës popullore dhe treve së juglindjes e vendit. Qendra e fshatit është e bukur edhe në dimër, gati të mikpres me safir nga larg. Mirë mëngjes, si jeni? Si kaluat mirë? Juve mirë. Ha, dimër i ftohtë, ha? Hej, miq, ju përshëndes. E kuptuar besoj që këtu jam në fshatin të Qemisht, një fshat turistik që pret turist dhe mysafir, jo vetëm në sinën e verës, po edhe tani në dimër. Natyrisht më ftohet shumë sot, po unë duhet përshëndetem fillimisht me të zonjën e fshatit, me tetë Olgën, të grua që dikur, përmes filmi Zonja nga qyteti, kanë ngritur peshe mira e mira zemra njerëzish. Në të Qemisht, banon një popull shumë punëtor, me shumë tradita, gratë janë visa shumë të mira. Të gjitha janë përgatitur për sinën e dimrit. I kanë bërë të gjitha ato që quhen zajret e dimrit pra. Do kemi mundësi që të shkojmë në një prej bujtinave të fshatit dhe aty marrim pak aromat e asaj vile ose asaj bujtine. Më ndihni, faleminderit. Marë rrugën drejt butinës Olga, duke zbuluar edhe personazhin e reportazhit, Robert Kapbardhin, themeluesi butinës. Dikur me profesion inxhinier elektromekanik, sot 58 vjeç, Roberti e nis ditën me sportin e bukur të peshkimit të qironkave në kanalin e famshëm të Të Qemishtit, ku dikur u luajt një pjesë e filmit Zonja nga qyteti. Gjergjit të shimeri këto plasicat e veri në guzinë që të najs kuqish. Miq, pami që ndodhje pak më parë, në prezentuan të zotin e bujtinës, Olga, është zoti Robert Kapbardhi, të cilin tani e gjejmë tu në tryje, sepse do të pi kafen, kafen e mëngjezit nështë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si u kam? Si jeni? Mirëshëndet. Unë jam Agimi. Derti. Televizioni Report TV, emisioni i veri juk, sot është tek bujtina Olga. Okej, ulim edhe flasim sepse po. Unë fillimisht nga juve i dashur, përmes prezantimit, duhet të mësoj edhe historinë. Historinë e fshatit Të Qemisht. Siç ju keni mësuar nga babai ose nga gjyshi juaj. Është një lotari që jemi te Të Qemishti me tërkto ujra, me male, me dëborë, me kështu. Bravo. Këtu historie e fshatit ka qenë qike të qudicme. Dhe më thënë, këtu ka qenë një zonë, liqeni ka qenë më futur brenda. Po, po, po. Wow. Më thënë, tërë këto fusha që shgojmë këtu të ashi, vitën për para ishte liqeni këtu. Flasim të për para në 100 vjetës, në është? Dhe këtu ishte një... Vendi pa banuar ka qenë? Vendi pa banuar, thjesht në qoshe diku, rinin ca
cigan, wow, me çadra. Wow, interesant. Pastaj fisi par erdhëm neve ka bardhët që me origjinë jemi nga Përmeti, pastaj erdhi një wow fis tjetër. Bravo. Ju prish rati ciganëve dhe morën çadra dhe ikën. Wow, kështu erdhën dhe fiset tjerë dhe u banua Tushemishti. E qartë. Tushemishti tham një vend shumë i bukur vërtet, piktoresk, turistik, dhe me sa kam lexuar i dashur Bert, këtu vinte edhe qetësohej. Jo vetëm Las Gushi, por edhe Van Gjushmija, piktor i madh nga Korça. Po besoj në atë kohë ishin ndërtuar shtëpitë e para këtu. Po, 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 po. Lagja parë ishte bërë besoj në Tushemisht. Po, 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 kishte ngoja. Do të thonë, për këto vite që flet ti, ishin gati 56 shtëpi. Ishin 56 shtëpi. Po. Bert, je lindur këtu në Tushemisht? Këtu në Tushemisht. Si e mamend Tushemishtin kur ishe i vogël? Tushemishtin e mbaj mend çdo shtëpi, baça, moll. Bravo. Rush, dimrit, çdo familje mbante nga një derë që e banin pastërmacën mbase frigoriferet të nuk ishin, nga që shoqëronin verën, se çdo familje këtu verën dhe rakinë ka traditë, do më thënë... Kjo do të thotë që keni edhe juve vërstatue për të nxjerë verë dhe rakinë? Po, çdo qytetar ka... Çdo banori të Tushemishtit. Ka pak vreshta. Bravo. Dikush më shumë, dikush më pak. Mm-hmm. E, ndërkaq, përveç kësaj, kam përshtypjen që liqeni. Po, liqeni. Gjithmonë i ka tërhequr njerëzit që të kenë nga një varkë, të mund të kapin diçka të peshkojnë, po. Po, po, po. Se këtu është belushka e famshme, po, Korani, po, Korani i famshëm gjithashtu. Apo jo. Çdo bile pak më përpara, çdo familje kishte varg. Kishte varkën. Po, kur hyri demokracia, domethënë njerëzit i gjeti pa përgatitur, dikush u hoqi nga puna, dikush ashtu, të tërë morën varkat, gjuanin, benin që jetonin, gjetën mënyrën për të jetuar. Pastaj prapë u stabilizuan, dikush hodh në punë, la varkën, po e përgjithme është që ka shumë varka dhe gjuajnë shumë. Atyre, edhe me ndjenjen tuaj, për... sa familje mund të ketë sot Tushemishti? Sa familje janë Tushemisht? Po, Tushemisht. Janë 130 familje. 130 familje? 130 shtëpi, do më thëmë. Jeni njerëz punëtor që e doni punën? Shumë punëtor, pastërtor, mirë pritësa, 8 mirat i ka Tushemisht. Bravo, bravo. Atyre, unë kam rasin dhe mundësin që të kthej për ju një gotë raki. Një gotë raki muskat. Për t'i uruar muskat, bravo. Për t'i uruar mbarësi për vitin 2023, Rosh. Pa që sa më shumë frekuentues, dhe emri i tetë Olgës qoftë simboli i mikpritjes në bujtinën tuaj. Gëzuar i dashur. Gëzuar. Kjo bujtinë ka fiks 5 vjetë që është ndërtuar. Unë kam patu dhe një lokal tjetër në qendër për ta respektuar emrin e aktores të madhe, dhe është lojtur një pjesë e filmit, një pjesë e mirë e filmit, javura e imi zoja nga qytetje. Atë e punova 9 vjetë. 9 vjetë, në të shpinë tjetër atje. Po, në Menca, ku është lojtur filmën Tita Olga. Kurse këtu me qënëse është prapë për të kujtuar, me se këtu mbrapa kemi lumi dhe ka rënë Malua dhe po, ka që kompletë si objekt pjesë e filmit, prapë dhomat i kanë vënë me emrin e aktorëve, për të kujtuar... Dhomat e bujtinës me emrat e aktorëve? Po, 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 po. Janë me emrat e aktorëve. Sa sekreti bukur vërtet. Bert, tani, ndërën kapitull, po? Dalim pra nga bujtina dhe vim këtu të kë... Po them të gaj që mund të quhet edhe një pjesë e zemrës. Tek vend i Lakrorit. I Lakrorit, bravo. Atyre, aty gatuhet? Po, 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 aty gatuhet, piqet, aty kemi dhe frigoriferat që i mbajmë gjellët. Bravo. Tëra me radhë dhe tashi do shkojmë një moment. Po, faleminderit, Bert, shkojmë. Jemi tashi këtu? Po. Bën gjithë përgatitjet e Lakrorit. E Lakrorit, bravo. Me çep tomate, me lakrë, shoh një vis, spinaq me vezë gjiz. Bravo. Shoh një vis, ja po lëviz. Po hi brenda. Hej, puna mbar, si je? Sante. Si dukesh? Kaloni ju. Me shëndet. Faleminderit mirë. Unë jam Agimi Televizioni Report TV. Ne po bëjmë një emision sot këtu në Tushemisht dhe ajo që na tërheq më shumë është tradita. Ta. Tradita e banorëve vendas. Traditë që gjetëm tek bujtina Olga, së bashku me zotrin, së bashku me Bertin, po ju gjem dhe juve këtu, duke bërë petët e Lakrorit. E? Po. Lakror sot me? Tradit, është tradit. Sot do e bëjmë... Ka arë një porosi, besoj, e? Po, po. Ka arë një porosi. Po, porosi ka për ditë. Aha. Sot do e përgatitim Lakrorin me qep, domate, edhe me spinaq, me gjizë.
Ju lumë, Monika. Më të regon një lutë, Monika, sa vjetë keni që e gatuan e lakërorin? Unë kam që e vogël. Aha. Ma kam mësuar gjyshja. Jeni po gardecare? Po. Bravo. Gardecare. Mësuar nga gjyshja juaj. Ja, bravo. E vazhdoj edhe në shtëpi, po e kam pasion që të bëj lakërorin. Po? Ju ndjekim? Lakërorin? Aha. Do e vendosim. Tepsin e kemi vendosur mbi sobë, edhe ndërkohë që është gati saçi, ne do e stërkasim pak me ujë, që mos na i rrëmbej i nxehti. Bravo. Edhe na i djeg. Bravo. Përgatitja wow. e të saçit. Sa minuta zgjat pjekja? Zgjat gati 10 minuta që 10 edhe sikur të kulloj tamam. Dhe ju më thar pra që i keni mësuar bërjen e lakërorit që si ishit vajzë e vogël nga gjyshja. Po, nga gjyshja. E kam nga gjyshja. Dërsa tani, bëni lakëror për bujtinën? Për bujtinën, Olga. Të mirëpresim të gjithë. Bravo. Të mirëpresim të gjithë. Bravo. Po ndjekim me kamera, bravo. Ah, filloj pjekja. Po, filloj pjekja, po. Kjo është pjekja. Bravo. Tani, duhet të mbaj edhe pak nga po. Sipër, që të bëhet tamam. Të arri wow. pak një kulim të lakrorit, pastaj lyhet me gjalp. Hej, miq, kjo është inxhinieria popullore e gatimit të lakrorit, që zonjat, që vajzat këtu nga Pogradeci dhe të Shemishti e kam mësuar për vitesh. Ky lakror, Monika, shkon tek bujtina Olga, po, besoj? Po, po. Pak gjalp. Serviret, pa. Serviret në talire e druri, edhe me dhall. Edhe sigurisht. Me dhall, bravo. Tani e vendosim edhe njërë për erë të fundit. Bravo. Saçin. Po. Lakërori është gati, po. Lakërori është gati. Ju lumshin duart. Faleminderit që na treguat. Faleminderit, gjithashtu edhe juve. Faleminderit. Punë të mbarë atë Monika. Faleminderit. Dhe unë do ta vazhdoj tani bisedën sërish me mikun tim Bertin. Atëherë dashur Bert, mësova disa nga sekretet e gatimit të lakrorit, ku Monika e shkriu talentin. Tani unë dua të mësoj, sepse nuk është vetëm ky lakror besoj që do gatuhet sot. Fundjavat këtu nuk kanë të mbaruar. Hapet zjarri nga ora 10 e mëngjesit dhe mbyllet në 11-12 natës. Në 12 natës? Po, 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 po. Porosi pa fund? Porosi nuk është muhabeti se duan porosi në tavolin. Në qovë se një tavolin 10 që do 3 lakror, edhe 3-4 lakror duan për me vete. Tja api nënës, do t'i marrë dhe me vete. Tezes, avës, qupës. Të është i fund jave, për shemë të shtun të djelë, unë mund të bëjt 210 lakror. 210 lakror? Të shtun të djelë. Me aromën e lakrorit të sapo gatuar, i rikthehemi sërish bujtinës Olga. Dhomat e bujtinës në të tri katet janë emërtuar me emrat e aktorëve si personazhe të filmit: Dhoma Tirka, Dhoma Emelit, Dhoma e Koçit dhe sigurisht dhoma e personazhit të famshëm Tetë Olgës, luajtur nga aktore e madhe Violeta Manushi. Këtu kemi dhomën e Tetë Olgës, edhe simbolin pra edhe pllakën për druri ku shkruhet emri Olga. Ah, shumë bukur. Faleminderit shumë i dashur Bert. Asgjë. Dhe jini sepse na bërë dhe përjetojmë sërdisht dhe jini të mirëpritur në grotë ku kanë qëndruar aktorët e famshëm. Aktorët që realizuan filmin pothuajse të përjetshëm Zonja nga qyteti dhe Një çoçe nga fshati. Komedi e papar. Komedi e papar vërtet. Me parë që sot e kësaj dite ako mos më në vjen një t'il. Kush po e shikon, në me nostalgji e shikojnë prapë. Oke, okay, është e vërtet kjo. Dhe propozoj tani të dalim sërish në rrugicë, sepse duhet të pyesh sërish për të shemishtin. Inxhinier Roberti thosë se i pëlqen shumë natyra dhe me një kamper familjar, a i bën shumë udhëtime brënda dhe jashtë vendit. Për te bujtinës Olga, si kalon kone lirë inxhinieri? Kone lirë, unë pasion kam natyrën. Bravo.
kam një fugon një sprinter që e kam kthyer në kamper dhe vetëm udhtoj dhe më pëlqen natyra. Domethënë në Shqipëri dua ta shkel çdo problem sa është shumë e bukur. Domethënë ju keni bërë turën nëpër Shqipëri me furgonin turën? Shumë, nuk kam lënë mal. Ma flisni për fushat, për malet. Në Tamar, ku s'kam vajtur. Gjen në Tamar lart në veri. Po gjen në verin. Bravo. Gjen në veri kam vajtur. Valbone, Thethe. Bravo. Nuk kam lënë vend. Është pasion, besoj. Liqenin e kemi pasion, kemi varkat, kemi ato, shëtisim, zëjmë do një belushk. Po, sepse këtu duhet e pyes vërtet. Bujtina Olga, ofron për pushuesit në Sineverë, sidomos edhe varka për shëtitje? Po, shëtitje varka. Afroj belushkën, afroj koranin, se po, i kemi tradicionalin. Lakrorë, dhe këto shumë gjera tjera. Po, gratecim me këto mburet, edhe të shemisht. Është e vërtet, kjo, është e vërtet. Na, ty ne kemi shumë bukur. Kodra, male, fusha, liqen, që rralli gjen në një fshat. Është vërtet, është vërtet. Ujë edhe burime paderman. Sa duash, poshtë pive ka bile. Pastaj libri, sporti, kinemaja, zën vend te kjo? Tera zën vend, po. Kjo pjesë është çik më ashtu. Këto qytetet e vogla nuk para afrojnë kaq shumë si Tirana për shembull. Eqë. Teatra e këto, pa, qefi kemi. Flasë ju vetë në jetën të private, personale. Por e shumë qefi. Frekuentimi i sportit, i librit, i kinemas. Tara bashkë kemi qefi. Bravo. Tara bashkë kemi qefi. Udhëzimet ja Shqipëris me kamperin tuaj, apo me agjensi turistike? Jo, me agjensi asnjë. Asnjë, vetëm me kamperin tuaj. Vetëm me kamper. Cile ka qenë vizita e fundit që keni bërë jashtë Shqipëris? Vizita e fundit është Kroaci-Slovenia, isha dy javë. Tash këto ditë mund të ikë prapë në Greqi. Bukur. Po, sepse juve keni lidhje me Greqinë. Po. E kam shumë qejf, edhe gjuhën e kuptoj, ushqimet më pëlqejnë. Keni jetuar atje? Po. Keni jetuar si emigrant? Si emigrant. Por me status besoj të barabartë me qytetarët grek atje. E, të barabartë ja vashja vashu bëm, po, në fillim. Tamam emigrant. Pastaj jo morëm shtëpi, jo krijuam punën tona. Jo, se këtu duhet sjell vërtet eksperiencën e një shqiptari. Nga të shemi ishte sigurisht këtë ras, kur ishte emigrant në Greqi, ke punuar fort, besoj, ke kursyer fort, besoj, po. Dhe ja ku është tani edhe Bujtina e Olga, besoj, si pjesë e kursimeve tuaja. Po e drejtësht. Është kjo një eksperiencë pozitive, besoj. E drejtësht. Në fillim ish, fillova si kasap, dyqan mish. Keni punuar si kasap? Po. Interesant. Me gjithse jeni inxhinier? Po. Po? Në gjithë që kam baruar elektromekaniken, prapë... Në emigracion njëri u e bëndë zëpon. S'kishte lidhje zanati, fare. E qartë. Ati ishte resku ton, punuam, u lovëm, pasaj u apëm qik më shumë, jo apëm firmë dërtimi, o këto, po... E qartë. Në ishtë problemi, zoti. E qartë. Atëherë, ju lutem, për para se të mbyllim syrin e kamerës, dua një mesaj nga na juaj, sidomos për të rinjt, sepse për fatë mirë, por edhe për fatë keqë, zot ditë ata largohen për njëtë më të mirë në Europë, sigurisht, në vëndet e Europës. Por, unë kam përshtypjen që Shqipëria ka shumë kapitale. Edhe të shemisi ka shumë kapitale. A keni një mesaj për të rinjt i dashur? Mesaj e shumë i fort dhe shumë i qartë. Më thuj. Që duhet mos largohen. Se ka aq vendet mira dhe ka aq mundësira këtu, sa jashtë vende nuk i gjenë. Ta shi flasim, për momentin. Unë me sa pyës të tërë që largohen, kur vin të zhgënjyre. Se e presin, e din që Gjermania i pret me krapur dhe 10 veta në dhomë rinë, në më thëmë një jetesë jo e mirë dhe ku kthehen, pale ka kthehen, përfundimi ky është. Unë qarë mi që shok kam, që kanë vajtur të tërë janë nuk është këtu e rasë njeri me leka. Ka rase pra kur të rinjë nga të shemisi, e nërguar ose nga përkratesi? Momentalisht që flasim, i kene për Kroaci, në për Greqi dhe ku kthehen me duan në xhepa. Ku këtu ka mundësi shumë gjerët bëjnë. Të shemisi ofron punë për të rinjët? Punë, unë tërë nga Pogradeci, i kam e nga Starova. Bravo. Për të shemisi s'ka asnjë zvin, asnjë një punë. E qarë. Si s'ka vend të punë, sa për duash? Mirë i dashën. I falenderoj shumë edhe për mesajin. Urojmë gjithë zemër që basi pranverës që sa po vjen, po troket pranvera, keni sa më shumë turist, frekuentues, nga Shqipëria, nga Europa, ndoshta edhe nga Amerika e Largët, ndoshta mund të vinë turist. Kemi nga të gjithë. I keni, ju përshëndesme. Gjithë mirët, punë të mbarë dhe gjithashtu vit i mbarë për juve. Mirupafshim, faleminderit.
pas ndarjes me Robertin të zotin e bujtinës Olga, revi i Buzliqenit. Tufat të mëdha pulbardhash dhe disa melma vazojnë në një pejzazh të bukur brenda ureve të liçenit. Ndahemi këtu, ju le takim javën e ardhshme miq, gjithë të mira kudo qofshit.